ditë më parë, kreu i qeverisë ka prezantuar paketën e zgjeruar ekonomike, e cila ofron ndihmë financiare për disa kategori të goditura nga kriza që po shkakton pandemia COVID-19. Sipas kryeministrit Edi Rama, përfituesi janë 176.000 persona, kundrejt shumës 70 milion dollar. Ndërkaq, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë durës, Elban Isteri, e cilëson paketën e dytë ekonomike si të pamjaftueshme, asistenciale dhe jo mbështetëse. Mendimi jonë është që kjo paket është e pamjaftueshme. Në konsideratën time, kjo është një paket asistenciale dhe jo një paket biznesi, që në mbështetje të biznesit, për vetë faktin se që se ne do diskutojmë disa argumenta, fakti që paguan ata që janë hequr nga puna deri me datë 9 prill dhe nuk paguhet pjesa tjetër, do të thonë shumë nga sektorët nuk mbështeten, përveç një pjese të sektorit të turizmit, është një mangësi e madhe. Nëse ne marrim në konsiderat qoftë paketën e Maqedonisë apo paketën e Serbisë, këto janë të mbështetura këto fasha dhe janë mbështetura pagat e punojësve. Të thotë që biznesi ka nevojë për suport. Ka një element faktikisht që interesat e garancisë sovrane për pjesën e pagave është premtuar që do të merren nga shteti dhe kjo është diçka pozitive, por është totalisht e pamjaftueshme. Kërkohet një paketë për të mbështetur rimëkëmbjen ekonomike dhe jo një paketë për të shtyrë 40 ditë, shpreh zoti Isteri. Duke u ndalur te garancia sovrane, ai shpjegon se bizneset duhet të kenë kolateral për të marrë kredi. Ndërkaq, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë durës e vlerëson si qesharake pjesën që lidhet me tatim fitimin, pasi bizneset në këtë situatë nuk kanë fitime. Ai sill në vëmendje edhe faktin që në Serbi dhe Maqedoninë e Veriut janë falur të gjitha detyrimet fiskale deri në fund të vitit. Prandaj kjo paketë nuk i zgjidh problemet e sotme të biznesit. Pjesa e garancisë sovrane, e cila kishte të bënte me një nga kërkesat tona për sa i përket qoftë kapitalit qarkullues apo likuidimit të furnitorëve, që kryeministri dje artikuloi në një fond për 150 milion eurosh, tha që nuk e marrim ne përsipër të gjithë garancinë, por do ta ndajmë me bankat. Dhe kjo nënkupton që subjektet duhet të kenë kolateral për të marrë këtë kredi, sepse banka nuk do ta marrë vetë përsipër kredin, kështu që kjo është e pa mjaftueshme. Diçka tjetër, përsa i përket pjesës së shtyrjes së tatim fitimit, kjo është pak ta marrësh edhe në formë qesharake, sepse bëhet fjalë që nuk ka tatim fitim, nuk ka fitim biznesi në këtë periudhë, kështu që i fal asgjë në këtë kuptim. Ndërkohë që shtetet tona fqinje, qoftë Maqedonia, qoftë Serbia, po themi që po i marrim si argument, kanë falur gjitha detyrimet fiskale deri në fund të vitit, do thot dhe taksat vendore, edhe tatimet dhe taksat e tjera. Kështu që përfundimisht ne mendojmë që kjo është një paket e pamjaftueshme, e cila nuk zgjidh problemin dhe ne mendonim propozimet tona kishin të bënin me një paket për rimëkëmbjen e ekonomisë, jo një paket për të shtyrë 40 ditë. Përfaqësuesit e biznesit në qytetin bregdetar kërkojnë prej qeverisë shqiptare ta rishikojë paketën ekonomike. Sipas tyre, edhe nisma Rama 2 është e pamjaftueshme dhe me shumë mangësi, pasi synon një mbështetje minimaliste, duke anashkaluar disa sektorë të rëndësishëm që në këto kushte po shkojnë drejt falimentimit.